Mirëdita, Diki Bau. Mirëdita. Jam interesun për pishinë. Jo, vlla, këtu veç për Pejë, mund është me shku për Prishtinë, duhesh me shku në stacion një herë. A, jo më Prishtinë, po pishinë me sy. Bazen më burë që është verës, për milion në bërë, për mi mu ljatë. Ti mos ishtu me një tu për para, për mrapa. Aha, pishinë, tash e kuptova. Po, hajde mas meje. U kry, faleminderit shumë. E tash i ki këtë llojet e pishinave shtu. Po, po, zoja, kjo ka? Qysh më atë loga? Se më se edhe për veti u loga, falem po zotit se më merr lezet se ujë mirë. E soki, sopi marr, kjo ka U kry që ta po ta bëj, për herë ty. Faleminderit shumë. E, e ku ka derën ky bazeni për me hi mu la? Kush më ku ka derën? Derën më me çel me hi mrena. Ku ka mër bazen me derë, po shë ka fol? Mirë, qysh me hi me gjyshe e me këtu mrena. Me shkallë mër që ku i ka shkallë ta majna? Më me shkallë nuk mund të e se tutët, po Po s'ka mër bazen me derë se ku çelet dera ta merr uji gjyshën ta përplas për zidi, shë ka fol? Mirë, sa më vogla, qysh me i vaja këtu? Që ne opcion tjetër, që më të vogël e sa. Pi marr se to çaj ku ka më. Çaj taj, çaj ta mend bën. Kry, pa herë. Pa herë ty. Ose a di çka pi marr si tjetër, çfarë do ku ti? A da ky është i mirë. Ose si tjetrin. Ose a di çka? Unë jo. A pa më ngol mu? Po më çjo. Se si më ka çë që se ka mundesh me vendos. Hajde ta kqyrim luhat se një herë, mas ne kqyrim për pishinë. Ja po, bravo. Hajde. Faleminderit shumë. Po si si më ka lyp ju ne? Po këto ki kualitet edhe ki të kuqe, të zezë, për him. Edhe ngjyra se ka? Këtë ngjyrat i ki, vish kallzëm pa ngjyra do më ta pru. A di çka? Pi marr të kuqe më mirë. Kuqe na? Po, po, të kuqe pi marr. Okej, që po ta bi. Ose soki, soki. Përhimte, ka të përhimte? Po, ka edhe të përhimte. Të përhimte, pi marr, më mirë përhimte. Kuqe na përhimten tash? Jo, të përhimte, më mirë. Përhimten. Po, po, po. Ose soki, a di çka për ta marrë të zezën. Ku i marr tezën? Jo më fa tezën, kusa? Jo më zezën, tha, gjyrën e zezën. Zezën, apo do të ta pru të zezën? Po, më foj, soki. Foj, se ke kuptim. S'ma qiti goja, u bo nervoz. Jo, soki, se e më so? Këto shahtat jenë që i prodhojmë na vetë. Se ka foj, më? Hajde. Pa, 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 gjiki bau, se s'pas këtë. Qa ku i ki modelet e Po, qeshmeve? që si më jem ka dune, që kjo ka shumë më bukur. Pa herë, stop i marr. Herë pash. Ose që tjetër, sa po thotë, për të që tjetër më shumë. Ani, edhe kjo bukur, a. Ose jo, stop i marr. Ani, qito. E, e pres për kokë? Kush marr prisht? Po që për s'pas ka kokë, s'mi la duart unë. Jo, ma kronin dush mi ble mrena, veç e blen, vjen mjeshtri në shpi ta monton. Kush e thirr mjeshtrin? Ti e gjon mjeshtrin. Unë? Po. U kry. Që po shkoj në kerr pi cili gepekin ti bëj ma gepek. U kry? Far kerri më kjo na ta bujem transportin deri në derë të shtëpisë. Ju ma vini sfera? Po, pra. Po se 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 normal jo diki bau. Që do të mi marr, a? Jo, atë s'ka pi marr si tjetër. Sa Ej, me s'pi shkatërron nervat. Ka të po sa ki po se për Që pa çita çato çto, se ne Po bidan. po po se më voj çfarë njëri vlla. Po e rroll më du çka kjo? Po ka dojë që edhe mua e ka bërë vaj sat. Po njëri. Mirë, cilë po do mi marr? Ço pi marr? Çato, he. Ose ço pi marr? Ço pi marr kerr? Hajde hes. I po i pa vendosë një bre. E di bre, po s'kam sa më bo, pe vjekesa.